Në Shkodër është kremtuar mesha shenjtë për fesën e Shënkollit në kishën që mban të njëjtin emër. Përveç meshës së shenjtë, në këtë fest arqipeshi Angelo Masafra inauguroi dhe bekoi pllakatën e vendosur te kjo kishë për ndërtimin e kambanorës që u bë këtë vit ndërsa uroi dhe fesën e Shënkollit. Sa kemi mbyllur me këtë bekimin e pllakës pjesë ndërtimore, por kam në zemër, ju kam thënë disa kohë përpara që të shpallet në të ardhmen kjo kishë famulli. Se duhet që lëvitet për Shkodrën, të kemi famullia katedrales, Aramale edhe Shënkollin, e mendoj se mund të mjaftoj si vazmeje. Shqipëria kohë të fundi po përbalët me një sërngjarje kriminale të rënda mes të cilave dhe vrasja si qishtë ajo e ishtë deputetit Pashku Ujka. Arqipeshi Masafra tha se vrasja dhe gjdo krim tjetër janë të ndaluar nga feja dhe është i shqetsuar për këtë situatë. Ti ke marrë gruën e vëllaut e nuk lejohet nga Tora, nuk lejohet nga Zoti, nga feja, nuk lejohet. Pati më të guzi, të plasë, të bisedoj, po fëndu e lëkora stërë, më në vërteta duhet të thëvejtë. Mosë në bide drogë, ma me të jemi të va frejtë ndërshë, e pundecëshë me kogëlatë, pa frikë, që t'i gusë më shtavi në trapa e të vrejtë, që se nuk e ndarë një gjerat, e shpifro, e favor, dhe të drejtë. Sa katolikë nuk kanë dëgjuar, nuk e di. Arqipeshi i Shkodrës një mesazh ka dhe për prindit dhe raportin e tyre me fëmijët. Nuk të harrojnë, kur s'ke pasur asgjë. Atë që është peshërë dhe zë mos të mërzite me të fëmijët nuk kanë fajë, për këni fajë ju, prindit dhe se i lashtonit e për e për së mos të mëgojnë asgjë e tjere tjere. Nuk është të desho të mirë dhe nuk kanë në asë sensin, o të rëshenë sensin e sakrificit. Duke folur dhe për procesin e sinodit që ka nisur dhe për kishën katolike të Shkodrës, për të afruar besimtarët më shumë e kishën, arqipeshi tha se intelektualt dhe zyrtarët e krishterë duhet të përhapin fjalën e Zotit dhe të jenë më afër fest dhe jo të marrin rishfete. E kjo punë do të bëjë çdo besimtar. Besimtari fjesë, ai intelektuali, ai që është në punë në zyrë të ndryshme, katolikët në shtere, të pranishëm të Shkodrë, kërtojnë në shpri në botë, të ishë vërtet të si që shembol, duke mos marrë shtete, duke bërë gjerat me dashuri, duke që në më human, sa herë ka më thënë e kësërisë, deri se shqiptari nuk të bërë të mëj më shqisë me shqiptari, me vëllau në vetë të afërë, me shka pretendojnë ka në tjetë. Besimtarët pas meshës së shenjtë për fesën e Shënkollit uruan dhe njëri tjetrin.